Sot pra dështoi për të 17-ën herë me radhë votimi për formimin e komisionit, i cili e mundëson votimin e fshehtë për kandidaten e propozuar për kryetare të Kuvendit. Pra, për 17 herë radhazi, partitë e opozitës refuzojnë të marrin pjesë në votim, me arsyetimin që problemi është tek Albulena Haxhiu, tek emri i cili është propozuar nga Lëvizja Vetëvendosje, ndërkohë që po të kishte qenë ky problemi, ata do ta kishin bërë të mundur, pra do të kishin bërë shumë mirë nëse do ta votonin komisionin për mundësimin e votimit të fshehtë, dhe ndërkohë që me procedurën e votimit të fshehtë do të mund ta shfrytëzonin të drejtën për të mos votuar pro kandidates që është propozuar nga Lëvizja Vetëvendosje, pra nga partia fituese e zgjedhjeve të 9 shkurtit. Pra, po e shohim që e kanë të njëjtin argument që po e përdorin vazhdueshëm për të njëjtën arsye për të vazhduar edhe më tej bllokadën në Kuvendin e Republikës së Kosovës, ndërkohë që ne si Vetëvendosje në vazhdimësi kemi thënë që ky është qëllimi i partive opozitare në Kuvend, pra vazhdimi i bllokadës dhe pamundësimi i konstituimit të Kuvendit të Republikës së Kosovës, duke mos marrë pjesë madje për 17 herë radhazi as në votimin për të krijuar një komision i cili e lejon procedurën e fshehtë. Pra, është një procedurë cilës do duhej t'i nënshtrohej secili deputet në Kuvend të Kosovës me votë, ndërkohë që i kemi një numër të deputetëve të cilët nuk marrin pjesë fare në votim, dhe kjo madje është edhe shkelje e vetë Kushtetutës, sepse jemi të qartë në atë çfarë Kushtetuta kërkon prej deputetëve kur jemi në procedurën e votimit për konstituim të Kuvendit. Pra, ne si Lëvizje Vetëvendosje kemi kryer obligimin tonë duke propozuar emrin e kandidatit qysh në seancën e parë kur na është dhënë mundësia ta bëjmë një gjë të tillë, ndërkohë që jemi këtu prezent vazhdimisht për kaq shumë seanca radhazi për të votuar pro dhe për të mundësuar këtë procedurë të ecë përpara, ndërkohë që për 17 herë radhazi kemi të njëjtit deputetë të partive politike opozitare në Kuvendin e Kosovës, cilët nuk marrin pjesë fare as në votimin e komisionit i cili e mundëson votimin e fshehtë. Pra, sikur të kishte qenë problemi me emrin e kandidatit, siç ata janë deklaruar për kaq shumë seanca radhazi, thjesht do ta kishin mundësuar votimin e fshehtë dhe do ta kishin shfrytëzuar të drejtën e tyre për të votuar kundër këtij kandidati që është propozuar nga Lëvizja Vetëvendosje. Por, sigurisht, qëllimi është që të vazhdojë dhe më tej bllokada dhe ata po e shfrytëzojnë këtë duke mos marrë pjesë fare në votim. Ndërkohë që më lejoni ta përmend edhe një tjetër fakt, një tjetër gjë shumë të rëndësishme, pra po ashtu sot janë bërë 3 javë që kur një grup i deputetëve të Kuvendit të Kosovës ka dërguar një kërkesë në Gjykatën Kushtetuese për të interpretuar pikërisht çështjen e procedurës së votimit të fshehtë, ndërkohë që ne mbesim ende sot pa një përgjigje prej Gjykatës Kushtetuese për atë se si duhet vazhdojnë tutje deputetët e Kuvendit të Kosovës, dhe po të njëjtën kohë jemi po ashtu në pritje të një përgjigje nga Gjykata Kushtetuese për një kërkesë që ka dërguar Lëvizja Vetëvendosje që ndërlidhet me votimin e mërgatës zgjedhjeve të 9 shkurtit. Pra, i kemi dy kërkesa të cilat po presin përgjigje për t'u trajtuar prej Gjykatës Kushtetuese, ndërkohë që në anën tjetër i kemi një numër të deputetëve të cilët për 17 herë radhazi nuk marrin pjesë fare në votim dhe pa mundësojnë krijimin e komisionit për të ecë përpara me procedurën e votimit të fshehtë. Faleminderit shumë. Ne jemi bazuar në atë çfarë një aktvendim i Gjykatës Kushtetuese ka thënë në vitin 2014, pra që ka ofruar mundësinë e votimit të fshehtë, dhe nuk besoj që kemi bërë një veprim të jashtëligjshëm. Megjithatë, ne po presim përgjigjen e Gjykatës Kushtetuese për të na treguar se si do të vazhdojmë tutje, a do të vazhdojmë me procedurën e votimit të fshehtë apo do të kthehemi në procedurën e votimit të hapur. Vetëm unë po mendoj që nëse Gjykata Kushtetuese do të thotë që të vazhdojmë tutje me votimin e fshehtë, atëherë po mendoj që këtu do ta kemi një shpërfaqje të radhës të partive opozitare, të cilat po e bllokojnë konstituimin e Kuvendit, pikërisht duke mos e mundësuar votimin e fshehtë, sepse ne jemi në të drejtën tonë duke shfrytëzuar pikërisht një të drejtë që e ka ofruar një aktvendim i Gjykatës Kushtetuese në një situatë tjetër në të kaluarën, pra për mundësinë e shfrytëzimit edhe të votimit të fshehtë, dhe po besoj që kështu s'jemi duke bërë diçka të jashtëligjshme. Çka do të jetë kuptimi i kësaj vendim të Gjykatës Kushtetuese, kur Gjykata Kushtetuese nuk mund të thotë se duhet të shkohet në votim të fshehtë? Gjykata Kushtetuese mund të thotë se Ju punoni në Gjykatën Kushtetuese që po e dini si do të thotë Gjykata Kushtetuese? Do me thonë ne jemi në pritje të përgjigjes së Gjykatës Kushtetuese. Unë nuk jam e sigurt nëse do të thotë kështu apo nëse do të thotë ashtu, sepse unë nuk e përfaqësoj Gjykatën Kushtetuese dhe jam shumë e sigurt që asnjëri prej neve këtu nuk e përfaqëson Gjykatën Kushtetuese dhe nuk mund të flasim me kaq siguri që Gjykata Kushtetuese nuk do ta thotë këtë, por do ta thotë këtë. Do ta presim vendimin dhe do të veprojmë në bazë të asaj çfarë do të kërkohet nga vendimi i Gjykatës Kushtetuese. Faleminderit.